prej ikmete dhe urtive që Allah e ka bo haram kangën dhe muzikën, si kemi cek në dersën e kalum fjallën e Abdullah Mesudit dhe fjallën e djetarëve qërë, ka thonë parasie se kanga dhe muzika ashtë që e mbjell dhe kultivon munafik lëkin zemrën e besimtarit, ashtu si që rrit dhe qish e kultivon pika e shiut bereqetin. E që ka tha Muhammed a.s. nuk bëhet kiameti pa u këthi kënktarët në gadishullin arabik. A e di ti vla inderum sa kënktari pi jasht vjen arabi sot? Që që thashti tu i kanë gjuma, a e di sa kanë ka të shatë duknu e në arabi? Në venin më të shetë Allahu Gjellë Gjellë. Qysh ka kaldu që ashtu atë ndodhë? Dhe ka dhënë a.s. nuk bëhet kiameti para se me imledhe arabët prap këngëtarët për me i dridh të pasmë të tyre në arabi. Dhe sot a e dini për çka paguin arabët? Paguin gra për mu dridh para tyre. Këtë këto i ka kazu Muhamedi a.s. Na vesh po këshirë në sejri, Allah i rujt familje tona, ja Rabbel Alemin. Kë nuk ka punë hegare. Shiko a.s. që dha, nuk bëhet kiameti pa u këthi, që shumë kanë luftu muë me këngëtare, me muzikë, me instrumente. Kur kanë dalë në luftë arabët me luftu Muhammed a.s. me që kanë dalë? Me tupana dhe defa dhe muzik. Edhe Ebu Gjeli ju ka thonë këngëtarve, kënëni, shane Muhammedin. Nuk ka dhe një të keqe pas shirkut dhe pas kufrit dhe ndo një haram maj madh i cili është duke u ba në jetët tona, në zamanin ton, pas mohimit Zotit dhe pas ortakrijës që i vatë Allahu Gjeli Gjelalu se sa harami i muzikës. Pashtu i thot Ibn Qayyim Jauzi, qalu wallahi ma tada ahadun al-ghina illa nafaq. Tha se ka bon zakon me ndëgju një njeriu, një njeri kong dhe muzik, vetëm se wallahi ka mu bo munafik. Fa huwa wal-khamru radiya liban, për arsye se konga dhe alkoholi than janë dibinet që kanë thith me një nan, janë dibinet të cilat kanë thith me një nan. A kini par a ki të upi pa muzik? Ska. Ato, a i duhet njerë me nisat muabetin njerë me muzik, e dhot kap një gotat, edhe ato mo veç zoti e diku përfundojnë. E për këtë arsye Allahu e bani njerë haram muzikën, min njerë sa erë shpalja, e pastaj ka funi e bani haram rakijën. Për shfar arsye? Se sherri, baz, nana e ketë sherrave ashtë muzika dhe instrumentet muzikore. Nxit për keq, si me menu keq, si me menu për zina, si me menu për alkohol, si me menu qish me traftu grujen. Gjithmonë muzik dashnorja ma e mirë se gruja, gjithmonë. Pa këtë arsye vllai dashëm musliman, shpejt duhet ti mu pastru prej këti makati, që e fjalët e Allahut ndikojnë zemrën tane, që Allahut ban të lumtën jetën tane. Pa arsye se ti nëse fol drejt dhe nëse je i sinqert dhe besnik, pyte vetën tane pasi të ndëgjojsh muzikë dhe takrish, pyte vetën tane dhe thuj zemra i të athu, a qetsu dhe ka nini knajtësi kore kinë dëgju fjale në shëjtanit? Apo nëse je besnik thu se kjo kongë su më ka knat, edhe kisë po din me këndu, edhe me ndru, edhe një qëtër kantar me gjithë. Këte janë pej shenjave që Allah subhanu atala që aqonë në vareqe zemrave të cilët ende kanë me gjallë. Ndoshtë njani prej neve thot, ja Allah, unë e kur të ndëgjoj një kongë ajo më shkrin mu e kej, ndëgjo pra, ti e ti shkrin se të për çka fjallë Allah ndu në këdikon dhe për çka fjallë a shejtonit të ban të lumëtër. Ti a di sa hadithën e kingus kikajt, ti a di sa njërën e kishtin vërsh kikajt, e po kanë me kajk? Po kjo ka zënë se që të di mënkaj me lëgjozije Kurani Allahit me Kuranin e shejtonit me një zemër me një vend zban. Po dhe vallaj me maknaqin zemër, beri me parët të bemi me thot keq pjes ka i kam t'ja japun e këtu. Për çka? Për palavra. Për kur gjo hiq? Me e thira ta ndë një vej për të mirë, ti kish ban 1 milion diskutime. Me e thirë me një muni fukara, thot ajdi t'punoj e për veti. Hajo këngtar ka ja merë kitë pasurien, tu të i bo ati, tu i bo haram. Edhe me si të toni kemi pa, se si i bim sejsh dhe këngtarve. Sejsh dhe i bjen. Dhe thot unë e adhuroj këtë. E adhuroj këtë. Këtë qka argumenton?
A ka ma sharr se muzika? Allahu than Kurani Kerim, wa me yuridillahu fitnete, Allahu kan don me hum, Allahu nuk e humb as kend vetëm ai, cili e ka zgjedh rrugën e humbën. Wa me yuridillahu fitnete, felen temlike lehu min Allahi sheja, ai cili Allahu don ata të cilin don me humb, tha ja Muhammed, s'ke mundësi ti me qitë në rrugën e drejt, parësie se ai kontribon dhe lakmon, që ta ketë rrugën e shtrend, qka kje me bo me ata të cilin, fjallë Allahut nuk ndikon zemrën ati, fjallë Allahut nuk e prek veshin ati, a thu qëfar fjallët e ai do të prek e pasi, fjallë më e bukur dhe më e lartë nuk e prek zemrën ati. E shë burin e madhi bjeshu plak durve, subhanë Rabbi. Ku a burnia pasaj qaj njeti vjen thot, ju e kini shtërëngu shumë fejen. Shko më rebana gjë duar trokitje mos të kazoneve, qka a feja, feja ka Allah dhe ka pengamber. Ti së mund është me kazu qka a feja, feja ka Zot, feja ka pengamber, ka që bura Allah u gjelluara. Jo ti atje su një nalë durët e tua shuplak, pasaj dhu, shumë e kini shtërëngu ju. Apo do me ta liru keti, apo, me ta bo ketë halal, rafsh komplet, qka met, ketë po dojnë mi bo halal. Muzika halal, rakija halal, kamata halal, thivi halal, qka met haram këtë fej? Këtë halal u bo. E Allahu gjeluara, qfar zoti o që kur gjosën ndalon tije? Qfar zoti është Allahu, i cili kur gjosën thot, nalu mare, nalu, qëta e ki haram? Këtë në bo halal, harami met haram, a i dalin sin dikuj tjasht, a i plasin vesht, a i plas zemra, harami jetë haram. Atë që ka e ka bo Allahu haram, është haram. Kjo fej nuk e jona në kuptimin e ligjit. Na vetëm i ndjekësjemi. Ne veç munomi me zbatue. Kjo fej e Zotit. Inne dine inda Allah il Islam. Feja të Allahut është Islami. Aje ka zbit Islami.